Prej dje të gjithë gaditon. Nuk kishim se si të nisnim tjetër edicionin e mbrëmjes së sontme me një urim të veçantë për Kosovën, me një urim për ushtrinë e Kosovës. Miqtë mi të dashur, mirë se po takohemi sërish bashkë edhe këtë shtunë e ne vazhdojmë tutje me materialet të cilat i kemi përgatitur për ju sonte. E priveja e mbrëmjes sonme fillon me një histori që ka të bëjë me këngëtaren simpatike të Uta Celimi. Ajo vjen sonte në prive për të na treguar më shumë sa i përket projektit të saj të fundit, Zemrën Fale. Ajo premton që vitin 2019 do të jetë pak më shumë aktive. Se çfarë ka për të na thënë, e ndjekim materialin e parë për mbrëmjen e sonme. Jemi mësuar tash e shumë vite që dishojmë këngëtarët tanë të prodhojnë muzikë për fund vetë vetëm për gjërimet e vitit të ri. Mirë po, këto ligje që janë krijuar në heshtje, Teuta Selimi kësaj radhe i theu me projektin e saj të fundit me titull Zemrën Fale. Këngë e cila erdhi pikrisht në këtë kohë me një klip të lezetshëm e me pak marketing paraprakisht. Nuk e kam bërë qëllimisht, domon me ndryshu ndonjë strategji, ndoshta edhe i shkon më e qëllume në kohën e festave me lansu një projekt që përgjon të aman festave të fund vitit, po këtë kongë e këm pas gati ma herë, dhe moni ka një muj që konga ka qenë gati më lansu. Sa i përket marketingut, nuk e di, pak është një parë punë e fështirë, punë e lansimi, qysh me i para pri marketingut para prakesht. Po mendoj që mi afton tash me rjetët sociale, apo këpton me para pri për para, që ashtu përpunojnë edhe të gjitha, po kupton, e paralajmëron disa ditë për para projektin edhe tregon kohën, lansuot, konga, shqyër zotit konga ka bëll, nuk është që ndodhë veç një dhe ku me di qëfar marketingu du të mi bëll veç asaj konga. Kënga Zemrën Fale, pak a shumë në lëndë në shiet të Utës së dikurshme para disa vitësh, larg luleve të muzikës popullore, por më atraktive dhe në hap me kohën. Konga të bëllë në punu Shqipëri, edhe për shkak dëmon që u punu Shqipëri është dhe via melodike tjetër, dhe më thonë e ka një prym, me njëherë e vrejnë dëmon që është prejt i punu më Shqipëri edhe kuptohet edhe që asë via melodike du të një u përshtatë një këngëtar. Kështu që nuk është që i kom dosht me ndryshu diçka prej vetës ose me bot diçka ma ndryshe, thjesht ka qenë që ajo via melodike cilës që kom përshtatë me kënu mas mire. Klipi është gjiruar në Shqipëri, kryesisht në qytetin e Shkodrës, ku na sjell një Teut më fashion se asnjëherë më parë, e kuruar deri në maksimum, si me veshje, një ashtu edhe me grim e flokë. Jam shumë e kënaqshme, mas pari që e kemi përfunduar shumë shpejt, gati jemi kon të incizu këtë klipin për 3 orë, po dosh me prit edhe një 2-3 orë deri sa ka ardhur mbrëmja për mu ndez që ato dritat e qytetit vjetër të Korçës. Kështu që e kemi bën një pauzë e cila na ka kënaqur si ekip, edhe u konë për një me një punë shumë e lehtë, me thonë drejten, se në konë edhe ditë të fundit që në konë me djelë, të pas parasysh që edhe kur që ka bukur një nalësit nalë, në bidetare dhe nuk është, menujmë na Shqipëria, më nërë ka me konë në dzetë, po me gjithat u konë një ditë shumë e mirë me djelë, kemi pas fatë, edhe si të nësinë, do është edhe përshka klimës të mirë, të bashkëpunimit, ka ndodhë dhe sanët e mira, po kupton edhe po vrejta e po rezaton me njerë që u ka një klim shumë e mirë e punës, edhe kështu që jem shumë e knasme, me krejt stafin, me gjitha ta që në angazhur rreth këngës. Shpesh herë ka ndodhur që të kërkojmë këngët e Teuta Selimit në YouTube dhe të mos i gjejmë nga si janë të përhapura në kanal të ndryshme dhe asë një henë një faqe zyrtare të sajën. Deri tani, ka që pat pritja, këngëtarja është bërë tani me kanal të personalizuar. Kur lansoj njerëzit, bëhet një farë kaosi, apo këpëtën aty në YouTube edhe ki gjithë shka. Apo këpëtën, diçka që nuk ja vlem dhe është ta me postu, diçka që s'kështë pas që me konë qatë kanal, ose projekte cilat ke dhonë ma shumë energji, cilat i vlerësën edhe i qëmonë ma shumë, edhe nuk e kanë mëri qatë shikush mëri, cilën ti kështë pas dëshirë, cilën e ke ditë që ka pas potencial, me të vërtirë. Jo vetë diçka që më ka pëlqyer veç mua, po e kam parë për njerëzve që u kanë diçka që ju ka pëlqyer njerëzve më shumë. Edhe pikërisht për shkak këtyre gjonave dhe plot gjona të tjera, të cilat i dim këta artistat që i kena
këto problemet e lancimit këngëve në për kanale, vendos adhune edhe pse ndoshta me vonis, me hop kanalin tem YouTube, kështu që i lutë gjithë, me u bo subscribe në kanalin tim, ta shëtutje do të mundona seriosisht me najtë pak ma gati kanalit tim, me lancu ndoshta këngë ma shumë, edhe si kanal do me thonë me qenë pak ma i pasën, edhe me pas një të udë vërtet, një ljaramani, pak ma të madhët këngëve të mija. Vitin që pëllën pas, për diko mund të ishte më i mire e për diko edhe me maksit e veta. Këngëtare se cilëson 2018 për vetën në saj. Për mu ka qenë një vit i mirë, me shumë e shumë gjonat mira që më ka ndohë gjatë këti viti që lëm pas, po kam edhe gabime për veti, cilat shpresoj në të ardhmen, mos me i përsërit, edhe thjesht ndoshta kisha pas qef diçka që së më varë prej meje me pas ma shumë fakt mirë. Pasi që e fundit intervist me të utën për 2018, ajo për gjithë ata që e duan, e mbështetën dhe besuan në të, ka për t'ju thënë diçka. Një falenderim i madh për gjithë fonsat, edhe meqt, familjarët, edhe juroj gjithë dhe përzemërsisht këtë vit, i shala Zotit ju plëcohen gjitha dëshirat, ju uroj suksese në karierat e tyre, dhe ju uroj mitë gjitha shumë shëndet edhe lumëtur. Kjo ishte Teuta me materiale të saj për kohën e fundit.